Kryesia e Partisë Aleanca Demokratike kërkon shkarkimin e menjëhershëm të drejtorit të policisë së shtetit Bilbil Mema dhe dorëheqjen e ministrit të Rendit Stefan Çipa, sepse konsideron se ata janë të implikuar në incidentin që ndodhi sot paradite në asamblen e kësaj partie. Pak orë pas Ridvan Peshkëpia, antar i partisë, u godit nga tre persona gjatë kohës që zhvilloi asambleja, kryetari ekzekutiv i Aleancës Demokratike Arben Imami doli në një konferencë për shtyp. Ai fajsoi presidentin e partisë Neritan Ceka për ngjarjen. Faktisht e dalja e Neritan Cekës nga Ministria e Rendit para gjysmëore. Policia do të mbajë përgjegjësi, qoftë politike ministri i Brendshëm, do të mbajë përgjegjësi, qoftë drejtori i përgjithshëm i policisë, i cili është autor i këtij skenari. Bashkëautor. Zoti Imami dhe antari i kryesisë së kësaj partie Preç Zogaj thanë se ende nuk ishin konfirmuar emrat e tre personave që goditën zotin Peshkëpia, dhe as fakti nëse qenë punonjës të SHIK-ut. Ata e konsideruan të patolerueshme përdorimin e dhunës të nxitur nga persona brenda partisë ndaj drejtuesve të tjerë të pokësaj partie. E rëndësishme është që edhe një ngulmend, sidomos në këtë konferencë për shtyp, nuk janë një parti ku mund përdoren mjetet e dhunës nga një person kundrejt personave të tjerë, nuk është me një parti dhe s'kemi që flasim pastaj për respektime të kësaj natyre. Zoti Imami dhe Zogaj u përqendruan gjatë konferencës mbi aktin e dhunës sot në Hotel Dajti, duke lënë për një moment tjetër diskutimin lidhur me zhvillimin ose jo të kongresit të kësaj partie në 8 qershor. Ata pranuan se ngjarja e sotme theksoi përçarjen brenda Partisë Aleanca Demokratike.